Partia për ditë si integrim dhe unitet, sot është një moment shumë të rëndësishëm të organizimit saj të brëndshëm dhe demokracisë brëndshme do ta quaja. Sot 24.000 antarët e partisë për ditë si integrim dhe unitet në gjithë Shqipërinë po votojnë për drejtuesit e tyre, për kryetarin e partisë, për kryetarin e partisë në bashki dhe për delegatët në kongres, i cili do të mbahet me datën 4 qeshor. Ne po krijojmë në një demokraci të brëndshëm për herë të parë, duke përgjigjur ndarjes së re territoriale, por dhe demokracisë brëndshme në Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Dhe ne po krijojmë të gjitha infrastrukturën tonë, partiake, network-un tonë, sepse Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet me numrin e ri të antarësisë saj, është një parti e cila ka ambicie të mëdha në garën e ardhshme elektorale, për të dyfishuar mandatet e saj, dhe ky ushtim demokracie që ne po bëjmë sot, në ta ndihmoj pikërisht në arritjen e synimeve tona. PDU-ja dhe vetë ky proces është një proces që na e ngrin kokën lart. Ajo e veçanta që unë mund të shtoj është zgjerimi i PDU-s. Fakti që unë jam sot e jam sot në garë është edhe një shprehje e zgjerimit të PDU-s dhe mundësive që PDU-ja ofron jo vetëm për themeluesit e saj, por edhe për të ardhurit në PDU, ashtu si jam dhe unë. Dera e PDU-s është e hapur për të cilin do dhe është e hapur dhe mundësit e saj janë të tilla, për, jo vetëm për të bërë antar, por edhe për të konkuruar në të gjitha nivellet e saj.